Era duhet me këshu pe mashën. Se tash në kokoa së kur e jo nëse kem pas nasë, kur tash. Tash është koha, pse tojnë po ecë me kohën, të dy janë ka pak. Se s'muj mi ahull fajnë krejt nusës, as krejt vjehrës. Pak si ta ma par duhet me këshu pe. Një lutë na në edhe vjehrave, edhe nusëve, të kinë pak dorim, në shojnë pe, se pa të shuper së mund është përgjë me, me arritë. Qështë e? Mirë. A e mirë? Mirë. A po lodhës? Ka pak. Me disponim qështë e? Mirë shumë. A lëta për të qënë e kush? Jo, kërkush. As të jesë po japrish? As të si japrishi, kështu bim në takor. E pas ke gjithë, atë gjithë jetë. Po. A më ndërgojnë, a kefë mi? Po, kam kapër. Mashallah. Ka. Djemë vajza? Dy djemë e dy vajza. Dy ka dy vajza. Po. Familje moderne, taman. Po. A e kitë ma të fëmi? Mesatarisht. Po, dy, po, dy. Hala jo. A e bo vjeherë ti? Po, jam bo vjeherë. Po, po. Se sta vite e bo vjeherë? Jam bo vite që 20 vite. 20 vite? Po. A më dhe gënë, që ke pritë nusën e djallit? Unë e kom pritë shumë mirë, por edhe ajo e ka bo vetën. Me pritë mirë. E ka bo vetën? Po. A më dojë që do se bojnë vetën me pritë mirë? Besoj si, po, duhet. Duhet, se pari duhet vjehra, mi pri, marë, pastaj dhe aja duhet atërë. Duhet me ra në dy antë, mirë pak, vjehra pak nusja, edhe besej si do të asojmë mirë. E që pak pe? Po, po, po. Që? Po, po. Sa për qëtë sot pe, vjehrat? Sa për qëtë? Sa për qëtë pe? Po. Vjehra duhet me këshu pe mashën. Se tash në kokoa së kur e jo nëse kem pas nasë, kur tash. Tash është koha, pse tojnë po ecë me kohën. Po të sabrimi zola o ecë me kohën. Po ecë me kohën. Mirë, mirë shumë, besej si jashtë fort, më kanë edhe më vartë i karakterit njëriu. Vartë qëare është. Vartë qëare pozitë ka pas ajo në familje. Qëto familje e ka të edukatën që edhe fëmiut vetja jep, në përdo qëto nuse që vjen e ka edukatën e familje. Besoj si po, të shumica duhet. Ti jeton me nusën e djalit? Jo, nusën e kam jashtë. A, jashtë e kam? Po, jashtë e kam. A, është ma mirë mirë tu, se cilë privat të shimë e pas? Tash, për shumë tash, për para s'ka qenë mishë tash, është ma mirë me jetu. Aja, edhe këtu me pasën e aja, se tash shumica e nusëve po janë punësume. Normalisht se nuk smunë me mri edhe në shpi edhe në punë. E vjehra dohtë, si të mos pak minimus nëse ka, se ka nevoj, kër është nevoja. Edhe më konë banizve, mund është minimum, pra dhe ty mundet më të gjithë, kur ki nevoj për ta, e në përgjësi të shumica, unë e bësej si edhe kom pa dhe kom dëgju rralë, në e rasti rralë, është si së përpofën. Po ka raste plot, kemi edhe raste që na kanë treguar, që nuk kanë raportet mira, edhe nuk përputin të po ka raste, po. Sa një unë, pak raste ka, qëtu në rrethin tonë. Në raport, dhe më të në vjerë me nuse, ku që ka falë, ga njerë që nuk e kalojnë në mirë? Varet, unë e besej si në dy andë ka pak i kanë fajet, të dy andë ka pak. Se s'muj mi ahull fajnë krejt nusës, as krejt vjehrës. Pak si ta ma par duhet me lëshu pe. Duhet me lëshu pe ka pak, edhe vjehra, edhe nusja. Në përfundim e ardhë, mi është dhe gjonë. A këni qenë ma durush me ju kone juve ma shumë? Tash to, nusë të tash, nështë ta, unë së po di, në mundë tjertë me të regu për muë. Unë vetë nështë asë me vlishtu vetër, mi donë sa e mirë. Peshë, smoj. Asë më nështë, më pëlqenë që ti këtë kanë. Nështë ta kom qenë, nështë ta kom qenë e dërushme, më nështë ta ka pasë në i rasë. Po, trolla. A ka të karam pasë si familjare mi e të ty? Po, më kara. E sa vetë kjetë, po shamë të kërë familje? Kam jetu me 23-4 vetë. Mese, 3-4? Po, s'kam jetu ma shumë. Për shumë vjera e ka, përjetu aja bashkësin në 70 antarë. 70 antarë.
Po në krasim e vjerë me nëmë temen, i kom pas kushtet më të mira. Në fillim ju, po dikur i regullum kushtet edhe. Tash, mi është dhe gjatë, tash është. Tesh një në përpresim me në artë, tesh një janë. A kërë vështirë që e kua kërë gjenë e të bashkësi familjare, ma shumë? E, ma shumë. Ka qënë pak e vështirë, po jo dhe aqë, jo dhe aqë. Krasim që shtë regoj kë vjerëra për viti ku kanë qenë 70 antarë, atë jo është. Vishë 70 fjallë mishit për goje, se le ma punën, se kanë pas atër kushtët, nuk janë konë që është pasuni kanë pas, dhe ata, po o konë jeta atëre jo si tash. Se ma të shty për agratë? Kanë qenë, drejtë po flasë, kanë qenë ma të shty për atë e para. E që të di mesaj për të gjitha nuseve, grave t'ja i për ne? Ju lutë na në dhe vjehrave edhe nuseve të kinë pak dorim, në shojnë pe, se pa të shuper së mund është përgjo me arrit. I lusë gjitha nosët, gjitha vjehrat, se ti djali në dënë që i djali i ti është, edhe ajo është nusë që i djali të tanë, ti dush me dashtë, nëse dënë djali ti dush edhe i herë ma ti për me dashtë. A përshëndes, të rojë shnetë, të rëzotë, falinderit të të juve.